Vjen shumë keq që ju përsërisni gabim, diçka që unë kam sqaruar sa herë jam pyetur. Dhe diçka që unë kam sqaruar në çdo herë që kam folur për këtë temë. Bashkëpunimi me ta është i pamundur jo për shkakun tim, por për shkak tyre. Këtë tregon eksperjenca. Natyrisht që pastaj kjo është diçka që ne do të shikojmë rast pas rast. Nëse do të ketë kryetar bashkisht që do të jenë proaktiv, do të vënë interesat e komunitetit mbi agendat politike dhe do të duan bashkëpunim me qeverinë si partner në shërbim komunitetit, ne nuk kemi asnjë problem me këtë dhe përkundrazi, ne e kemi për detyrë dhe e kemi për privilegj që të shërbejmë çdo antarit të bashkisë sonë në të 28.000 km2 të Shqipërisë.